Çfarë duhet të keni parasysh përpara se të aplikoni për vizë turistike angleze? Datat që planifikoni të udhëtoni në Angli, detaje se ku do të qëndroni gjatë vizitës suaj, sa mendoni se do të kushtojë udhëtimi juaj, adresa juaj aktuale e shtëpisë dhe sa kohë keni jetuar atje, emrat e prindërve tuaj dhe datat e lindjes, sa fitoni në një vit, a keni precedent penal apo probleme me ekspulse, nëse po, detajet e çdo vepre penale, civile ose të imigracionit që mund të keni kryer, detajet e udhëtimit për 10 vitet e fundit, adresën dhe numrin e telefonit të punëdhënësit tuaj, emrin e partnerit tuaj, datën e lindjes dhe numrin e pasaportës, emrin dhe adresën e kujtdo që paguan për udhëtimin tuaj, emrin, adresën dhe numrin e pasaportës së çdo anëtari të familjes nëse keni në Angli. Për më shumë info mund të kontaktoni në numrin e telefonit 067 73 46 511 ose në WhatsApp ose të vini pranë zyrës tonë.